Ata janë kuqezin, janë bishqiponjash, bishqipesh. Fluturojnë lartë në majat e historisë. Ajo është historia jonë. Është historia një kombi, një kombi të pushtuar e të stërpushtuar, të vrarë e të prerë, të dhunuar, të djegur, të masakruar. Është historia një kombi të coptuar, por kur të shuar, kur? Sepse shqipet nuk vdesin kur, jo, kur? Është histori legendash, burash, trimash, që çojnë nga varri, që çojnë nga vdekja, që gërvishin dhejt e këpusin vargojt. Është historia e tyre, është historia jonë, e kombi tonë, e vuajtjeve tona, e rënjve të thella që shkojnë deri tej, tek pelazgët. Këta jemi ne, shqipet ngjyrë në gjakun e të parëve tanë, e stërgjyshërve tanë, për këtë kombë, për këtë dhe, për këtë flamur. Sepse ky kombë, ky dhe, ky flamur, janë feja jonë, janë besimi jonë, janë e shkuara dhe ardhmja jonë. Ne kemi besën, kemi fjalën, kemi burrnin, kemi mbijetesën, jemi edhe të pavdekshëm. Ne jemi shqiptarë, këtë duhet ta mësoni mirë. Si jemi të ardhur, si jemi zaptues, kur se kemi marë kërkujt asgjë, askujt si kemi asnjë borgjë, jemi dem baba dem në toka tona, në vatanin ton, e do t'jemi këtu sa gjaku i fundit të ngjyej këtë tokë të shenjtë. Na kanë çarë, për çarë, na kanë vënë ballë njëri tjetrit, armiq të rinj e të vjetër, politik e jo politik, të shitur e të blerë, qelbësira të çdo lloj, të çdo soj, por ne prap jemi këtu, të gjallë mbi të gjallët si që janë hyjnit, si që janë zotat, si që janë legendat. Po, jemi këtu e do të jemi këtu, në toka tona, në këtë copës dhe, që për disa është dhe, ndërsa për ne është gjak, gjak nënash, babalarash, fëmijësh të prerë me sopata e bajoneta, të shtypur e të vrarë, por kur të zhdukur, kur të humbur, kur të shuar. Dëgjoni mirë këtë. Sepse është fjala një populli të lashtë, është klithja, uturima e tij. Është fjala një kombi që i kanë coptuar trupin, por që si marrin do të nderin. Sepse shqiptarët nuk tretën, por edhe nëse tretën, nga ato shpirtra mbin shpirtra të rinj, edhe më të fortë, edhe më të hedhshëm, edhe më hyjnor. Sepse këta jemi ne. Jemi në gen të tillë. Jemi në gjenes të tillë. Jemi shqiptarë. Thoni ç'të doni, bëni ç'të doni, por ne mbetemi shqiptar. Shqipe, shqiponja, histori, legjenda, të mbijetuar si ëngjëj mbrojtës të kësaj toke, të këtij kombi. Krenare me kokën lartë, për atë që kemi, e atë që nuk na e marrin dot kurrë. E të tillë do të mbetemi brez pas brezi, malësor, kreshnik, me fustanellat e trimave valuar historisë në këtë vatan, në këto male, në këto kodra, në këto fusha, në këtë varfëri, në këto halle, në këtë pamundësi, por prap të pavdekur, të patretur. E kështu do të ndodhë gjithnjë, sako dielli të lindë, hëna të fshihet pas qiejve, sako deti të la këto toka, e male të bëjnë hije, me shqipet mbi shpinë. Kështu do të jetë gjithnjë, sa ky vatan të ketë frymë. Ne do t'jemi këtu si bijë të pamposhtur, të një kombi të pamposhtur, kombi të shqipeve, e flamurit kuqezi.